Të dashur shqiptar, ka ndodhur diçka shumë e rëndë. Një nga miqtë e mi në Facebook dhe në YouTube më shkruan mua të gjej origjinën e fjalës rashtan në Gramsh. Dhe unë i përgjigjem, do përpiqem ta gjej sa është e mundur. Dhe ai gjej që fjala rashtan është emër fshati në Gramsh, por është emër fshati edhe në Maqedoni, i shqiptarëve. Në Maqedoni, në këtë fshat jetojnë edhe shqiptar, edhe serb. Në Maqedoni është një minoritet i vogël serb. Ata e kanë vënë emrin Rashtan, ose Rashtani në Shqip, trajta e shquar. Rashtan në gjuhën serbe do të thotë një lakër e vogël. Dhe lakrat në përgjithësi. Dhe vjen nga folja serbe rashti, që do thotë rritet. Dhe kjo është shumë shqetësuese. Fjala rrit dhe ris në gjuhën shqipe i përket familjes slave. E kuptoni apo jo? Rashti në gjuhët slave, ris dhe rrit në gjuhën shqipe. E të mërshme. Po kështu kjo lidhet me fjalën rini, rinia, që rritet. Pra fjala rini nuk lidhet me Orikum, siç mendoja unë, në qytetin e Vlorës, vend banimi i lirë, por lidhet me fjalën rashti, rritem, në gjuhën serbe. Pra gjuha shqipe është gjuhë indo-europiane, por fjalët e saj janë pranë gjuhëve slave dhe gjuhëve iraniane. Këtë thonin dhe helenët. Thonin që ilirët e mirëfillt janë fisi Parthini. Unë kujtoja se kishte e lidhur me fjalën Parthenos, e virgjër, në gjuhën greke. Por edhe fjala Parthenos është e lidhur me Parthinët. Dhe fjala Partha do thot Persia. Është emri Persis, të dashur shqiptar. Dhe fjala Dima në gjuhën perse, në një nga dialektet e saj, është Dimen në Shqip. Fjalët e trashëguara të Shqipës janë në gjuhën perse dhe në gjuhën slave. Pra kjo është origjina e emrit Rashtani, do thot lakra që rriten, fjalë për fjalë. Është një neologjizëm i gjuhës serbe, por që ka kaluar në gjuhën shqipe. Në gjuhën serbe është rashtika, ndërsa në gjuhën shqipe është bërë rashtani. Këtë shpjegim nuk do ta gjeni as në Akademinë e Maqedonisë në Tetov, as në Akademinë e Arteve të Kosovës, dhe harrojeni Akademinë e Shkencave të Shqipërisë fare. Këtë shpjegim po ja jap unë sot, mbasi kam mësuar gjuhët slave. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim, Pellazgo serb në gjuhën tonë të bukur shqipe dhe në filma të tjerë Pellazgo serbian. Sepse gjuha shqipe është e lidhur me gjuhët slave. Nuk është gjuhë Pellazge, ose Pellazgët flisin serbisht, sepse është gjetur fjala Serbia, qytet i serbëve në Greqi, në Pellazgji. Mirupafshim të dashur shqiptar në filma të tjerë shkencor.